I nderuar koleg, sot do të paraqesim një rast të transpozicionit të enëve të mëdha të gjakut. Kjo kardiopati karakterizohet nga një mospërputje ventrikulo-arteriale në prani të një lidhjeje atrioventrikulare të rregullt. Aorta, në fakt, del nga ventrikulli morfologjikisht i djathtë, ndërsa arteria pulmonare lind nga ventrikulli morfologjikisht i majt. Kjo kardiopati mund shoqërohet me defekte tjera të zemrës, më shpesh një defekt ndërventrikular, ose, në raste tjera, nga stenoza pulmonare. Është një kardiopati më e shpeshtë te meshkujt dhe përbën rreth 5% të malformacioneve të zemrës që mund të zbulohen me ekografi. Mund të kuptojmë pra që kjo diagnozë është jashtëzakonisht e ndërlikuar. Tani do të fillojmë t'ju paraqesim imazhe të rastit të transpozicionit të enëve të mëdha. Imazhi i 4 dhomave shfaqet në mënyrë krejtësisht të përsosur dhe në fakt po ta shohim me kujdes me të gjitha karakteristikat e tij, ashtu është në të vërtetë. Ventrikujt janë të balancuar mirë mes tyre, nuk ka kardiomegali, kështu që kemi një raport normal kardiotorakal. Kemi parë kthimet venoze në atriumin e majt që janë të rregullta, po ashtu edhe po vëzhgojmë septumin e parë dhe septumin e dytë, që janë të rregullta. E rëndësishme është studimi, sigurisht, i valvulave atrioventrikulare për të përcaktuar gjithashtu atë që është përputhshmëria atrioventrikulare, e cila na lejon të kryejmë. Pastaj, diferencimet me kardiopati të tjera. Skanimi i parë që ngre dyshimin për transpozicionin është në fakt, falënderjet, ajo që po shohim tani dhe që e kemi parë edhe disa sekonda më parë. Në fakt, një enë gjaku del nga barkusha e majt dhe nga kjo enë gjaku vizualizojmë një bifurkacion klasik të arterjes pulmonare. Në të vërtetë, arteria pulmonare kryesore fillon nga barkusha e majt e zemrës. Le të supozojmë se këto informacione mund të nxirren nga prania e bifurkacionit. Le të shkojmë dhe të shohim pikërisht tani në vend kësaj. Ena që del nga barkusha e djathtë, e cila në vend të kësaj duket të jetë kopshte. E konfirmojmë këtë nga imazhi që po ju tregojmë tani. Imazhi kryesor, megjithatë, një nga imazhet kryesore për diagnozën e transpozicionit të enëve të mëdha është ajo që po shqyrtojmë tani, domethënë ajo nga 3 enët. Në fakt, në imazhin e 3 enëve të gjakut vërejmë vetëm 2 enë, pra vena cava superior dhe vena cava superior, dhe pastaj sigurisht shohim traken. Në këtë prerje të veçantë mediastinale, duket mjaft qartë që nuk mund të shihet fare arteria pulmonare. Ne e quajmë këtë imazh të veçantë me 2 baza. Tani, padyshim, ky imazh mjaft i detajuar që po ju tregojmë në këto momente është pikërisht ai që shërben si skanimi kryesor dhe më i rëndësishëm, i cili na lejon të kemi një siguri shumë më të lartë dhe një konfirmim diagnostik plotësisht të saktë për rastin në fjalë. Këtë lloj skanimi specifik mund ta marrim vetëm kur kemi barkushën e djathtë në një pozicion më të afërt në sondën, pra në momentin kur fëmia është i pozicionuar. E ka shpatullën e djathtë të fetusit afër nesh. Kjo pamje e dy enëve, pra aorta dhe pulmonaria, të cilat janë paralele, është tipike për këtë kardiopati, dhe në këtë rast, ashtu siç ndodh shpesh, kemi aortën, e cila kalon përpara të djathtë të arterjes pulmonare, e cila në vend kësaj ndodhet prapa në anë të majt. Ky lloj zbulimi i veçantë mjekësor shihet mjaft shpesh në rastet klinike të transpozimit të enëve kryesore të gjakut, por ne duhet të kujtojmë gjithashtu faktin e rëndësishëm se nuk është domosdoshmërisht kështu. Ka raste tjera. Rrjeve anijeve është e ndryshme.
Tani po studiojmë shpejtësinë e rrjedhjes së gjakut në arterien pulmonare, e cila është normale. Ky të dhënë është i rëndësishëm sepse shumë shpesh transpozimi i endëve të mëdha shoqërohet edhe me stenoz të arteries pulmonare. Tani po vëzhgojmë me shumë kujdes harkun aortik, të cilin po e shohim qartësisht në këtë moment gjatë procesit të daljes së enëve kryesore të qafës drejt për drejt nga ky hark i rëndësishëm arterial. Kjo strukturë merr një formë dukshëm më pak të mprehtë dhe më të zbutur, në krahasim të drejtë për drejtë me atë formë që ajo merr zakonisht kur ndodhet në një gjendje krejtësisht normale. Pra, pikat kryesore që duhet keni parasysh. Kur bëhet një diagnozë transpozimi të enëve të mëdha, faktori kryesor dhe më i rëndësishëm prognostik është pas një dyshim prania eventuale e stenozës në arterien pulmonare, e cila në këtë rast nuk ishte e pranishme. Është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe jetike të bëhet diagnostikimi i saktë i kësaj kardiopatie, pasi terapia e menjëhershme me prostaglandina, filluar menjëherë pas lindjes, ndryshon në mënyrë të padiskutueshme rezultatin dhe hequrinë e shëndetit të foshnjës së poshtë lindor. Për këtë arsye, menjëherë pasi të jetë vendosur diagnoza, është jashtëzakonisht e rëndësishme të merret seriozisht në konsiderat konsultimi i gruas shtatzën me kardiokirurgun pediatrik dhe me mjekun neonatolog. Më pas, rekomendohet edhe konsultimi gjenetik dhe, nëse është e nevojshme, studimi i kariotipit fetal, pasi edhe pse është e rrallë lidhja me kromozomopatit. Jemi në dieni të faktit që ka disa raste të sindromës së Vitt-George ku është e pranishme pikërisht ky lloj i veçantë transpozicioni, kjo kardiopati. Dhe në fund është mjaft e rëndësishme dhe domosdoshme të theksohet se kjo patologji duhet monitorohet gjithsesi me kalimin e kohës, pasi është progresive. Sidomos nëse flasim për stenozën që prek valvulën pulmonare. Prandaj është e rëndësishme të këshillohet edhe monitorimi ekografik në vazhdimsi.